Këngëtarja nga Kosova e njohur në të gjithë botën, Rita Ora, së bashku me familjen e saj, po qëndron në Kosovë. Kryetari i Komunës së Prishtinës për Parim Rama ka postuar një fotografi në mediat sociale, ku shihet së bashku me Ritën, të cilës ai i ka uruar ditëlindjen. Mirëserdhe në shtëpi dhe gëzuar ditëlindjen Rita Ora. Ju duam shumë. Mirë se vini në Kosovë, Taika Waititi. Ju uroj qëndrim prallor, ka shkruar ai. Sapo zbriti nga avioni, këngëtarja preku me duar tokën dhe u pa shumë e emocionuar dhe e lumtur që kishte ardhur në Kosovë. O Zot, faleminderit, dëgjohet të thotë Rita. E lindur më 26 nëntor 1990 në Prishtinë, ylli i muzikës mbush plot 33 vite jetë. Duket se këtë përvjetor të lindjes, ajo ka vendosur ta festojë në Kosovë dhe shoqërohet edhe nga bashkëshorti i saj, regjizori i famshëm nga Zelanda e Re, Taika Waititi. Rita Ora u zhvendos bashkë me familjen e saj në Londër në moshë të re gjatë luftës në Kosovë dhe tani është kthyer në një nga këngëtarët më të suksesshme në tregun muzikor ndërkombëtar.